MN-ja për shembull, pika A që thot, risku kryesor, shikon nëse ekonomia europiane bie. Domethënë, risku i parë këtë quan. Pastaj futet dhe ke pikat e fundit fare del PPP-ja. Thot që nëse ulet cikli në Europë dhe nuk shikohen këto ritme rritje, atëre dhe gjithë ekonomia globale mund të bjerë dhe ky është risku i parë i ekonomisë shqiptare. Kupton apo jo? E dyta pastaj thot, nëse nuk vazhdojnë investimet në infrastrukturë dhe në sektorin e energjisë, nëse vazhdojnë rritja e borxhit publik, nëse rritet risku i premit në investimet private, nëse sistemi bankar, kjo është e fundit. Domethënë, dhe në fund fare thuhet edhe për PPP-n. Tash, nëse do flasim vetëm për atë, dhe sa ajo bën lajm, unë mendoj kjo është e gjithë. Ne kemi marrë pra se të gjitha këto raporte përpara PPP-n marrin rritjen ekonomike, dakor? Konditat e financimit janë ekstremisht të favorizuese thotë, ndërkohë që inflacioni është i ulur.